Gjykata e Apelit ka vendosur të lërë në fuqi masën e sigurisë arrest në shtëpi për Gentian Gjylin, kreun e Autoritetit Rrugor Shqiptar, dhe Eralde Lezin, kreun e Kesh. Vendimi erdhi pas kërkesës së tyre për zëvendësimin e masës me një më të lehtë, me arsyetimin se po pengohet ushtrimi i detyrës. Të dy zyrtarët po hetohen nga SPAK në kuadër të dosjes Balluku, ku akuzohen për shkelje të rënda të prokurimeve publike dhe favorizim kompanish në tendera të energjetikës dhe infrastrukturës, përfshirë projektet e tunelit të Llogaras dhe lotin 4 të Unazës së Madhe. Dyshohet se Gentian Gjyli dhe Eralde Lezi kanë favorizuar subjekte të caktuara në proceset e tenderimeve. Gentian Gjyli, i cili ka mbajtur funksione drejtuese në menaxhimin e projekteve tenderuese, akuzohet për shpërdorim detyre, shkelje të barazisë në tendera dhe bashkëpunim në kryerjen e veprave penale për tenderin me objekt ndërtimi i tunelit të Llogaras. Gjyli ka qenë pjesë e Komisionit të vlerësimit të ofertave, ku dyshohet se kriteret janë ndryshuar në mënyrë të herpashershme, me qëllimin e vetëm për t'u përshtatur kompanive të paracaktuara si fituese, ndërsa Eralde Lezi, i cili ka mbajtur role operacionale në fazën e zbatimit të kontratave publike, akuzohet për shpërdorim detyre, bashkëpunim në shkeljen e procedurave të prokurimit publik dhe falsifikim dokumentesh në lidhje me 2 tender me vlerë 210 milion euro, ato të Llogaras dhe lotin 4 e Unazës së Madhe. Sipas SPAK, roli i tij ka qenë një rëndësie kyçe në mbulimin e shkeljeve të ndodhura gjatë fazës së zbatimit të projekteve, duke justifikuar kësaj pagesat shtesë dhe shtyrjen e afateve pa asnjë bazë ligjore.